Dhe jemi bashkë për momentet e fundit të kësaj të shtune, për t'ju pritur pastaj në çerek finale të martën, në gjysmë finalen të shtunën që vjen dhe në finalen e madhe në datë 19 prill. Për para se ta mbyllim, se ju mendoni që në këtë pjesë të fundit, në këtë orë të natë, kur askush nuk lë Big Brotherin pa parë, edhe pse e kanë me mua që vë publicitet, po dhe publiciteti është i rëndësishëm, pa të nuk do bënim do të Big Brotherin, është momenti për një vendim shumë të rëndësishëm, që do ta marrë ajo që u zgjodh nga publiku si finalistja e parë e këtij edicioni. Shkojmë në shtëpi. Atëre, ju e jam me ju dhe në këto momente do dua të vi finalistja e parë e këtij edicioni, Rozana, në dhomën e rrëfimit. Atëre, Rozana, jemi bashk, po, dhe naturisht me shtëpinë që është duke na ndjekur. Në këto momente, je ti që duhet vendosësh dy emra që duhet të ballafaqohen mes tyre në një televotim që publiku do të vendosë kush do të jetë finalisti i dytë i këtij edicioni. Të kujtoj që Gerta, siç edhe e komunikova më herët, nuk mund të jetë pjesë e këtij televotimi. Dy emra, dy arsye pse do ti përballesh për finalistin e dytë. Atëherë, ta logjikoj pak Ledion. Sigurisht për të qenë koherente për gjithçka kam përzgjedhur si në atë që thash se kush do t'ishin finalistët kryesor të natës finale. Fani kam emocione, akoma se kam kaluar atë momentin. E kuptueshme. Nuk do të them Jozin, sepse Jozin e kam përmendur 2 herë, por do të shkoj po koherente me emrat e atyre që kam dhënë po për finalistët e këtij Big Brotheri. Emri i parë është emri i Eglit për dinamikën që ka sjell në shtëpi, për raportin me Xhesin, për lojën e saj, për riardhjen e saj në shtëpi. Egli ka qenë një ndër emrat që unë e kam përzgjedhur për të qenë finaliste dhe sigurisht nuk do të mungonte emri i Eglit në këtë përzgjedhje. Përzgjedhja e dytë nuk është Xhesi, nuk do ta bëja kurrë këtë gjë, edhe pse nuk është për eliminim. Për vetë faktin sepse Xhesi është finalist për mendimin tim. Dhe nuk do ta vendosja kurrë përballë Eglit. Por do të vendos Laertin, i cili po ashtu si Egli ka patur dinamika, me një histori e cila nuk u finalizua asnjëherë dhe nuk u zhvillua si histori, një histori për cilën unë kam debatuar shpeshherë, por dhe për natyrën e Laertit, që dua të natyrën e fortë, luftarake të shoh. Më shumë. Këto janë 2 emrat e mi, të cilët kam dëshirë të shoh në këtë përballje për finalistin e dytë. Faleminderit Rozana, mund të kthehesh? Faleminderit. Atëre, Egli Laert, siç edhe po na ndiqnit, Rozana në zgjedhjen që vllai i madh i dha për të përzgjedhur dyshën e radhës që do të shkojë në një televotim për të shpallur finalistin e dytë, vendosi t'ju vinte juve përballë njëri tjetrit. Kështu që Egli Laert fitoft më i miri në këto momente hap zyrtarisht televotimin.
Pyetja për publikun është zgjidh finalistin e dytë të këtij edicioni, do të jetë njëri mes Eglit dhe Laertit dhe emrin do ta zbulojmë të martën në Prime. Duke ju uruar të gjithëve një mbrëmje sa më po Gerta. Nuk është e qartë. Legion, të lutem. Po. A mund të pyes pak se po e diskutonim dhe këtu në shtëpi. Pra, ideja ime e vazhdimit tim pra të garës është që unë nuk do të përfshihem në votimet, Gjesi të lutem. Në votimet të këtij lloji. Të këtij lloji, por atëherë kjo çfarë do të thotë? Ka votime të tjera që mund të më përfshin për të qenë pjesë finales apo jo? Do të thënë, ekziston ky shans apo jo? Vllai i madh ka dy lloje, po të ishte për ashtu do thoja bëj valire dhe ik në shtëpi. Vllai i madh ka dy mekanizma. Një mekanizëm është me përzgjedhjet që bëhen ball për ball, ku njëri shkon direkt në finale, e ka biletën e prerë dhe tjetri vazhdon të qëndrojë në shtëpi derisa publiku të vendos duke u përballur me televotime si ai sonte pre nga doli Aldo, dhe ti nuk je më pjesë e këtyre televotimeve që janë për të shkuar direkt në finale. Por natyrisht qëndrimi yt në shtëpi do të vazhdojë deri atëherë kur publiku të vendosë që ti të vazhdosh të rish në shtëpi, siç pjesa tjetër. Pra, mund të jesh finaliste njësoj, por jo përmes këtyre televotimeve, siç ishte ky mes teje dhe Rozanës, apo ky që është mes Eglit dhe Laertit. E kuptoj, në rregull. Sidoqoftë, vllai i madh na surprizon gjatë gjithë kohës, kështu që asnjëherë nuk i dihet. E rëndësishme është të thash që të mos dorëzohesh asnjëherë. Jo vetëm ti, po të gjithë ata që janë aty brenda dhe që po luftojnë me mishe me shpirt, sepse janë vetëm 2 javë nga finalja. E besoni do 2 javë. Atëre yje nuk mund t'ju lë pa një darkë të shishme, edhe pse keni ngelur vetëm 8, keni ushqim të bollshëm tek Storm Arena. A jeni me mua? Fala G Studios. Sonte jo vetëm një ushqim fantastik nga Vio Alv restorant, ndodhur në zemër të komunës së Parisit, një destinacion unik për ata që kërkojnë shije autentike dhe kreativitet në çdo pjatë, me një lloj kuzhine nga sushi rafinuar deri te recetat më të veçanta dhe plot shpirt. Vio Alvi sot shoqërohet nga një nga DJ-t më të mirë të Top Albania Radios, DJ Ankloe, që do të luaj muzikë për ju dhe do t'ju kënaqi me këngë të bukura. DJ Ankloe do bëj fest për ju sonte, ndërkohë që hani, pini dhe festoni. Yje! Ju përshëndes nga studio, natën. Mbyllim lidhjen me shtëpinë, interesante si është me ne, sa shohim ushqim me sy, as nuk dëgjojmë, as nuk reagojmë më. Nuk e di pse më kujtuaj torta e pavarësisë në këto momente. Moment i bukur ka qenë ai, moment sublim i historisë son si popull. Dëgjoni, dua t'ju them një sekret. Sonte për herë të parë, edhe për shkak të asaj që ndodhi këtu në studio, por edhe me prezencën e të jashtëzakonshme Tinka Kurti dhe natyrisht me kujtimin për Margarita Gjepën, janë ndjerë vërtet mes yjesh, edhe për këtë falenderoj të gjithë juve që më lejoni të vi të shtunave e të martave në shtëpit tuaja. Do doja të përshëndesja miq që na kanë ardhur nga Zvicra, janë disa miq aty që na kanë ardhur nga Zvicra, edhe natyrisht gjithë publiku i studios, dhe duke falenderuar ish banorët Nedën Arbrin, ju kujtoj se nesër ose sot, se është ora 2 e natës, është takimi i fundit të dielave me fanklabin me Heidi Bacin, sepse pastaj do të kemi një prime time, Dhe dua ta mbyll me këtë. Ka diçka që është më e ulët dhe më e rrezikshme se sa të gënjesh të tjerët. Është të gënjesh veten. Natën e mirë dhe paçi fat.